fermës VIP, ku kemi marrë dhe rezultatet e para të televotimi që përcaktuan mes 7 fermerve Dionisin të parin. Dhe Dionisi ishte ai që kishte mundësin të ftonte nga kampi kundërshtar, nga ekipi kuq, duelisin e parë. Rezultati i këtij dueli do të jetë ai që do të përcaktoj se cili ekip gëzon benefitet e agajt dhe cili do të shkojë në një televotim. Lidhemi me arenën. Kryeplak. Gati. Jemi gati. Gati jeni. Do na e shpjegosh një herë sfidën, të lutam. Patjetër. Tani prit, sa të shpjegoj sfidën? Një sekond. Atëherë, kemi dy fuqia. Njëra është me lëngë ngjyrë blu për ekipin blu, tjetra është me lëngë ngjyrë të kuqe për ekipin e kuq. Kanë secili nga dy sfidusit, kanë secili nga dy kusia, një kusi më të vogël, një kusi më të madhe. Atëherë, secili prej tyre, në moment që bie gongu për të filluar sfida, i merr të dyja kusijat, duhet të kaloj çdo gomë, ose çdo hap brenda gomave, jo jashtë gomës, brenda gomave, deri në momentin kur të vi tek gomat e tjera këtu. Do t'i lej kusijat në kraun tjetër. Është i detyruar që të futet nga poshtë, të kaloj nga poshtë, të dali dhe t'i marri të dy kusijat. Pasaj duhet vi këtu dhe të kaloj kashtën nga sipër. Pas i kalon kashtën nga sipër. O, plak, kërë e plak, u plak. A je mirë, more? A je mirë se na duesh dhe në fund? Unë e kam zetë shumë pa urzu. Ti thunë, unë në emision e dja kam thuj qafën. Pasaj, i hedhë këtu. I hedhë të këfuqia, dhe pasaj vjen me vrap nga jashtë litarve, dhe e një sërish nga fillimi. Quna e kuptuat? Atëherë dë presë, jeni të sigur që e keni kuptu? O besi se arroje dhe një herë për sigurit të lutam. Do më thënë 3 minuta, në moment që bie gongu, janë 3 minuta. Dhe përnda këtyre 3 minutave, kush që më shumë ujë tek fuqia tjetër, a i ka fitu. A i fitu si shpëto grupin e vetë. A i që nuk fito, e që grupin e vetë për... Televotim, atje, për atje, po, për në kasht. Nuk, jeni të mirë kuptu, e kuptu? Ju e kuptu? E kuptu! Jeni gati për tifozlik? Gati! Deri kur të them tre, fillon. Një, dy, tre, një sfida! Edhe tjetër, bravo! Bravo, jepi, ashtu, bravo. Kaloj nga krah tjetër. Yeah.
Besi na e vlerëso pak gjendjen. Si është rezultati? Atëherë, rezultati gjendet vetëm në këtë lloj mënyre. Një sekund, tani do presim vetëm një sekund. Prit më, prit, prit më, lkur, fitove ti, një sekund. Duke qartë, që bitur. Një sekund, një sekund, sa të qetësohen, prit sa të qetësohen. Ku është kamera? Sa të nivelohet pak uji. Brap, se brap, është më tipë. Sepse edhe ashtu, sepse me vërtet Dionisi për shembull ka ardhur më pak, një herë më pak, po mund të ketë pas kovat akoma më shumë të mbushura. Bravo, taj zemë, bravo. Jemi fitues, është kështu shumë mirë. Po, hajde shohim gjithë së bashku ujin se si qetësohet tani. Kuqja se duket qartë. Atëherë. Është fituese. Si dhe vështirë shumë. E kuqja fituese. Atëherë, gjyra kuqja është fituese me 2 cm më tepër. Kështu që Dionisi e zgjodhi buçkun. Dionisi e zgjodhi buçkun, kam përshtypjen si figura më pak fizikisht i mundur për këtë sfidë, por që u mund pikërisht nga ajo figurë që ju dukshi pak më i mundur. Dhe në fakt këtu në studio diskutuam një gjë shumë bukur që pikërisht tek natyra që duket sikur intimidohem dhe i merr rryma, gjen atë zjarrin brenda vetes që superojnë sfida nga më të vështirat. Juftoj të gjithë që të drejtojni drejt arenës, ashtu shpejt e shpejt si të shkatët që jeni. Drejt arenës, drejt arenës. Ej, është qarë. Hajde, nuk ka problem se pak është. Kemi ambulancën. Kemi ambulancën. Kemi ambulancën. Po. Po merr frymën. Shkoni në arenë, rehatohuni, mbushuni me frymë. U fol për ambulancën atë. E kemi afër edhe ekipin e ndihmës së shpejtë. Asi do dalin në formë nga kjo ferë. Shkojmë brenda në arenë. Oh, dhurata, dhurata, keni nga Next Store, se cili po, ju pres që të vini të gjithë pikërisht. Se cili nga një dhurata nga Next Store. 16 pako me dhurata nga markat më të njohura, të cilat vinë ekskluzivisht edhe në ferma VIP përmes Next Store. Faleminderit Next Store për gjitha zgjedhjet e kujdesshme që bën për ne. Jeni të gjithë. Ja që në një formë ose një tjetër, asnjëri nuk humbi sot. Po ndjeni ndo pak të përgëdhelur. Po Fjor, a mund t'i thush këtyre që sjellin dhurata që kemi dhe i krye plak aty? Po të mendojnë për krye plak, unë i bjetë mendojnë edhe për mua dhe për opinionistët. Unë po them me këto që jena më katunër, se ju të jetë... Quhet korrupsion të këty, o Besi, je krye plak, u quhet korrupsion. Po pse mu nuk përmbështes asnjërin, po i them atyre që si jenë dhurata për banorët... Pikërisht, dhuratat për krye plak janë korrupsion. Po së korrupsion thume! Korrupsion i pastër, aktim, pasim, gjitha bashkë. Po unë quhet plak, një si që me elektronë. Quga korupcion! Shkëpusim lidhjen me arenën. Filëm pak të qetësohen. Dhe diskutojmë pak së bashku atë që sa po ndodhim. Armina, nisim bashk? Po. Kemi rezultatin e parë. Kemi një humbës dhe një fitues në duetin e parë. Duetin, thash, në është bërë mëndja. Po, hajde, s'ka problem. Duelin e parë. Kokë më kokë.
Dje që ekipi fitues do të ketë disa benefite, ndërsa i humbës do të shkojë në një televotim. E prisim këtë lloj rezultati se duke sigur e favorizonte deri diku Dionisin gjoja, po ja që rezultoi ndryshe. Okej. Kjo ishte edhe pak fizike, ishte edhe pak aftësi fizike, le të themi. Por është edhe ajo që diskutuam pak më parë, që u gjet nga momenti i vështirë forca që për të treguar të kundërt, ndër kështu funksionon natyra njerëzore. Të gjithë kur jemi në momentet tona më të vështira, reflektojmë, marrim frymë dhe aty gjejmë më shumë forcën për ta bërë. Unë personalisht nuk e prisja. Prisja që do isha e bindur që Dionisi do fitonte, nuk e di pse. Ndoshta nga gëzimi që ndoshta sepse donte të bënte mendova që donte të bënte skuadrën e vet krenar, pse u zgjodh më i pëlqyeri. Por më sa duket në dhimbje gjen ke më shumë forcë. Dorsa unë mendoj pak më ndryshe Fiora. Do të thon, thelbi ky është pak a shumë, por ideja është kur të mungon motivimi. Dionisi duke qenë se është i preferuar i publikut dhe e kishte siguruar, po themi, veten, shkalla e motivimit për të shpërtuar gjithë skuadrën sigurisht ai e ka shpirtin e garës. Është shumë ndjeshëm ai ulët se sa e buçkos. Është ndjeshëm ai ulët se sa e buçkos, sepse në fund të fundit ke Dionisi, ke grupi Dionisi, dihet derenditja, dihet pak a shumë kush janë të rrezikuarit. Skuadra e Buçkos janë të gjithë të ekspozuar, aq më tepër Buçko që është dhe më vulnerabël, më i brishti midis tyre. Po duhet ishte një arsye më shumë për Dionisin, që jo, siguronte skuadrën e vet si më i preferuari. Po, nuk ishte i motivuar personalisht, Dionisi, kurse ishte edhe një arsye. Buçko është shumë i rrezikuar sepse është i brisht në brenda lojës. Po. Dionisi si fermer e mori afirmimin e dashurisë që ka nga publiku. Dhe ndoshta kjo nuk i shërbeu si motivim mjaftueshëm që të shpëtonte dhe të merrte në konsideratë edhe fatin e konkurrentëve të tjerë që kanë ekipin e tij. Ndërkohë Buçko, duke që e kishte rastin ideal për t'i provuar edhe atyre njerëzve që deri diku i quajti armiq dhe që e intimidonin, për t'u treguar që unë ditë jem shpëtimtari juaj. Kjo po, unë ditë i marrë frerët në dorë. Pa tjetër kjo dhe tjetra, duke qënë se gjatë mbrëmjes, u shfaqën pamjet e vulnerabilitetit e brishtësisë ti e përlodjes, pak a shumë u vendos, Buçko donte të tregonte pikërisht këtë gjë. Po mua, e di për çfarë pëlqen ferma dhe për diçka tjetër, sepse ndryshe nga realitetit e tjerë, forca fizike, aftësia për të bërë këto lëra, këto gara e tjerë e tjerë, është decizive dhe publiku në fakt të preferuarin do ta shohë jo vetëm në varësi se sa punon, por edhe, bravo, por edhe të shpirtit të garës.